Tregoi një herë profeti alayhis salam përpara shokëve, tha ka qenë një njeri përpara, tregonte për përpara popujt, ka pas njerëz devotshëm shumë përpara se sa të vite si profet Muhamedi alayhis salam, ka pas menuan alayhis salam ato pak që ishin devotshëm me Ibrahimin alayhis salam, me Musan alayhis salam, me Daudin alayhis salam, me Yahyan alayhis salam, me Isan alayhis salam, ka pas shumë pasus që kanë qenë njerëz me nivel devotshmërie të jashtëzakonshme. Dhe tregoi profeti alayhis salam një rast për një njeri që e kishte adhuruar Zotin 70 vjet me përpikmëri të madhe dhe shokët e vet disa ishin bo musliman 40 vjeç, dikush 30 vjeç, dikush 50 vjeç, dikush 60 vjeç, u bën xhelos, tha neve u bën vond musliman, ai 70 vjet e ka adhuruar Zotin, nëse kemi këtë shans. Tha profeti alayhis salam, caktimet e të madhit të Zotit, e mbyll të shkurt, pa filozofi. Qadar Allahu ma sha e fal. Tha caktimet e madhit të Zotit, ai bën çka dëshiron. Xhibrili emini ka ardhur dhe i ka thonë, thuj muslimanve, shokve të profetit dhe gjithë ymetit derisa çkatrohet kjo botë, mos u mërzisni se i madhi Zot ju don shumë, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Mos u mërzisni se do t'ju zbresi i madhi Zot, jo ju zgjat jetën se s'ka nevojë, por me inat do t'ja u boj për 70 vjet, edhe më shumë, sa 80 vjet. Lailatul qadri khairu min alf shahr, nata e kadrit është më e vlefshme se 1000 muaj, se gjithë jeta, më shumë se 70 që i kaloi ai person që tregoi profeti alayhis salatu wassalam, me inat, bonus, mëshirë, rahmet i madh, butësi e madhe, mirësi e madhe sundusit gjithësisë ndaj nesh. Me tekst kuranor, jo fjalë kafenesh, vllat dhe motër të begatoft i madhi Zot, jo nga ato që japin mend për fen që s'kan lexuar i flet librit islamit, po them me Kur'an famlart, sura Qadr, surja e madhështore dhe e caktimit. E zbritëm do të natën e kadrit këtë kuram famlartë, e cila ajo natë, kush i jep haku nasaj, do shpërblejet më shumë se i mimuj, elhamdulillah.